Kultivimi i kanabisit në Shqipëri ka rënë, por fenomeni nuk është zhdukur. 3.200 kontrole në qarkon e shkodrës kanë zbuluar pesë raste kultivimi me 919 bimë. Sfida e policis janë kontrole të zonave të thela, ndaj drejtori i policis Niko Brahima i kërkon më shumë bashkëpunim mes institucioneve dhe mjete. Në këtë drejtim, ndim pritë të japin dy dronë të posachem. Dhe mëndit të lartë, më ndojtë dhe të pushtojmë vëndeve me risk si që kemi të përcaktuar, dhe hartë e gjisit ka ardhë dhe ne Po operojmë, kemi pasur disa fluturime, monitorimi nga ajeri. Nga të Task Force së qarkut, nëmëri 2 i Ministrisë e Brëndshme Rovena Voda kërkojt që 2019 të shërnoj zërimi në fenomenit. Ata që nuk raportojnë, do të mbajnë përgjëjësi. Përgjëjësia fillon që nga unë, po që nga unë, si drejtu se Task Force së qëndrore, të drejtusit e instruksionove qëndrore ati e të task force-a që drejtoj unë, por zbret poshë pastaj të kju. Tet persona, mes të cilve dy kreplejkë dhe dy pënojnjës të shërbimit përjori, janë procedua në qarkun e shkodrës për parcelat e drogës.